Po dhe është i ri edhe për çato. Po nuk po pajtohem, se Unë mendoj se martesa nuk është dëshmi se ti e Se e dashuron dikon, e Se vërtet e është ke ajo. dashuri. Po. Ekziston dashuria. Martesa mund të jetë edhe interes. Mund të jetë. Martesa mund të jetë se më iki mosha, interesi se qa do të bëj tash, apo fëmijët e vegjël e qyshir, do më thonë, martesa nuk është dëshmi se ti e ke dashuri. Okej. Se je përmbushun me dashuri. Mirë, Lule, e tash më ta vetë një është pyetje. mirë që Nëse në je e martesë, dashurume, më fal, në martesë, apo të hish në martesë, është atëherë kur ti vërtet e ndin veten se je përmbush në dhe qaj po të përmbush plotësisht. Qaj njeri, E, okej. Qaj person, po. Mosha nuk do të thotë se duhet në moshën 20, 25, 30, nuk e ke gjetë personin i cili të ka përmbush, nuk e ke gjetë personin i cili është për ty. A Okej. kupton? Atëherë, pse hen në martesë? Të më thënë, nuk është një, ai nënshkrimi, ajo, emni se jo me martune, nuk është dëshmi se ti Je e ke- dashurume. Ti e ke jetën, e je dashurume. A duhet mi lanë dritaret hapur edhe mas martese? Për dashurinë. E tash,